Ka qenë një seancë gjatë plot reagime ajo një ditë më parë në parlament. Deputetët u ngjitën për të përcjellë këndvështrimet e tyre. Socialistët e vun theksin tek pritshmëritë e mandatit të tretë të qeverisë Ramatre, ndërsa opozita nuk e kurseu kritikat për ato që nuk janë bërë në 8 vite qeverisje të majtë. Në parlament nuk mungoi zëri kritik i deputetit e Elbasanit Luciano Boçi. Zoti Boçi kritikoi situatën në arsim dhe u shpreh me shqetësim për uljen e studentëve në degët e mësuesisë. Arsimi ka humbur funksionin e tij të përhapjes së dijes. Ka 2 vite që fëmijët tan ose marrin fare pak dije ose nuk marrin fare fëmijët e shqiptarëve dhe kjo është e vërteta dhe ndërkon program nuk ka asnjë fjalë për mësimin online që troket tek porta sepse jemi në kërcënim të pandemisë. Keni mbyllur degët e mësuesisë, keni vrarë arsimin dhe keni vrarë të ardhmen dhe përgjësia nuk do jetë thjesht kalimi një diskutimi këti programi. Përgjësia juaj do jetë historike dhe ky program nuk është gjë tjetër verse nekrologjia e parashkruar e kësaj qeverisje. Deputeti Azheri Gjergji në profesion mjeke nuk mund të mos analizonte situatën në shëndetësi. Zonja Gjergji u shpreh ndihmuar për atë që qeveria konsideron shëndetësi falas dhe mënyrën se si po e menaxhon qeveria e majtë pandeminë. Shëndetësia falas, one health, gjetje apo realitete? Natyrisht gjetje propagandistike. Ju do të mbaheni mend si qeveria e PPP-ve në shëndetësi. Ju që financuat programin e kontrollit mjekësor bazë falas, e sot, përveç kostove të larta që paguat miqë tuaj të afereve, nuk keni bërë publike asnjë regjistër të smundjeve kronike, prevalencë, incidencë të përcaktuar nga këto ekzaminime. Nuk mjaftoi kjo, dhatë me koncension dhe laboratorët, dhe unë nuk e kuptoj dot për të njëjtat ekzaminime, dy koncensione. Ju që trumpetoni, me të madhe se jeni një nga vendet që keni menaxhuar mirë pandeminë, përsëri nuk keni asnjë të dhënë shkencore, asnjë botim shkencor, asnjë regjistër të saktë të dhënash për vdekshmërinë. Nuk keni miratuar asnjë protokoll shkencor, duke lënë për muaj e muaj të tërë mjekun e familjes në një dëshpërim çoroditje dëshpëruese. Seanca së ditës ka zgjatur deri në orët e para të mëngjesit të së premtes.